Dy ditë para se projekt buxheti dhe paketa fiskale të votohen në parlament, kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar mbledhjen e grupit parlamentar socialist për të sqaruar edhe njëherë vizionin e qeverisë që drejton për financat e vendit. Sipas Ramës, ky është buxheti i rimëkëmbjes ekonomike. Sot, pas vetëm 99 ditëve në krye të vendit, unë jam i gatshëm t'i shoh në sy shqiptarët në radhë para ta 1 milion që votuan Aleancën për Shqipërinë Evropiane. Dhe t'u them, më e keqja ka kaluar. Kryeministri Edi Rama ka theksuar se për shkak të borxheve të mëdha që kishte lënë qeverisja e djathtë, kjo disiplinë fiskale ishte e vetmja rrugë për të shmangur uljen e pagave e pensioneve, siç kanë bërë shumë vende të tjera. Nëse nuk do të kishin insistuar fort dhe nuk do të kishin paraqitur argumentat që ndryshëm me katrahurën që na është lënë, mund të kishim qenë para faktit kryer dhe të bënim dhe ne atë që kanë bërë gjithë vendet e tjera dhe sidomos çdo vend që është përfshirë marrëveshje me FMN-n dhe t'ju thoshim shqiptarëve do na falni, po do t'ju ulim rrogat, do t'na falni, po do t'ju ulim pensionet. Edhe një herë kryeministri ka sqaruar një prej taksave që kanë gjallur më shumë debat, rritjen e taksës së qarkullimit. Nëse në arkun e 8 viteve të shkuara, çmimi i naftës u rrit nga 600 në 1800 lekë dhe asnjë apokalips nuk e zhbëri Shqipërinë, 10 lekë të vetme taks qarkullimi për gjithë këto qëllime të mira dhe në funksion të vlerave dhe të parimeve që ne mbrojmë si forcat Aleancës për Shqipërinë Evropiane, jo vetëm që nuk do të cënojnë ekonominë, po përkundrazi do të forcojnë shëndetin e shoqërisë. Rama ka lisuar edhe një herë premtime që majoranca ka bërë realitet me këtë buxhet dhe paket fiskale, duke filluar nga heqja e taksës për biznesin e vogël deri tek heqja e TVSH-s për ilaçet dhe shërbimin mjekësor.